Beats edhe ne jemi në fazën dokumentare të punimeve, ndjel me situacionet për të nënë formale, një 2% që si dhe është përfundimi i gjithë pjesës së mbylljes. Kemi të miniaturuar vetëm pak ditë më parë edhe të gjithë detajet e lidhjes së dramave për mbylljen edhe për sa arsye, që të mund të aksesohet totalisht ashtu siç keni bërë gjithmonë. Është pothuaj se gjitha e kompletuar, ka mbaruar të gjithë pjesën e restaurimit të afreskëve, ka qenë kjo një nga punët më të mëdha dhe më të gjata që kemi pasur në këtë kafije. Përveç të gjithë një punimi të çatis që dhe jo kemi parë, ne ngritëm një strukturë të posaçme, vetëm për të ruajtur çatin gjatë gjithë momentit të punimeve. Tashmë xhamia, momentin e ngjeshjes së gjithë sigurisë të kjo është kjo në të mahtë dhe njëzë të asaj kohë, se pas në vitës që me vilqerën të parë. Vetëm zjerë e kësër shtrese ka qenë një punë shumë skrupuloze, e bërë së bashkë si nga ti ka shumë në sitë në momenteve, ato pak restauratorë, ka shumë të afrezën që kemi, kanë punuar në kaq shumë kantiere së bashku me ju. Karakteristika e kësaj xhamie, zotë kryeministër, është kjo që është e tërë me kaligrafi dhe zbukurime. Nëse xhamit e tjera kanë pjesërisht, kjo është totalisht. Të gjithë restaurimi, të gjithë punimeve në dru dhe këtu, të gjitha detajet e dekore dhe floreale, edhe këto në tjetër vetantiku të një me kësaj xhamie, janë rikëtyër të gjitha në gjithë jeshime në gjithë autenticitetin. Kaligrafia gjithmonë është e frymëzuar nga përshkrimet e Kuranit, përshkrimet e Palate dhe Lumej. Dhe në atë kohë, në atë mënyrë, kaligrafët e kanë bërë me duar të tyre shumë të arta. Të pasur jo pa diskutim, për të gjitha shtresat ku do duhet të ndaleshim, nëse që shikoni edhe këtu të gjitha këtu janë zbuluar, ashtu se që do praktikisht në bënë në pa e gjithë teknika dhe fundit restaurimit, kemi lënë dhe shtresat të tjera kontribuar të mësetë të ndryshme të historisë. Një punë kolosale për ministrë edhe në pjesën e femeleve, për gjithë hidroizolimin, për gjithë shtimin e funksioneve, kemi tashmë edhe tualetet për pjesën në pjesën e poshme, që është një edhe kjo një risi. Pjesa e restaurimit të çatis dhe freskëve kanë qenë dy punat, po themi, me kohë gjatë më të madhe. Pandemia vërtet na ka penguar, por e riformatuam kantierin me grupe shumë të vogla, me më pak se dy persona gjatë kohës në kantier dhe kemi arritur në këtë që është besoj një nga punat më të mira, më ekselente që janë kryer në Shqipëri në restaurimin e tyre çatis. Deri për para një muaj e pak, ishte thuaj se pa ima një nushme që do hynit në muajnë tuaj më të rëndësishëm të vidit, të letësuar jo pak nga shtrëngesat mëshme pandemis, edhe me zgjatjen e orarit do kemi mundësi që të bëni gjithë ritualet, edhe ndërkohë kam shumë besim që ky muaj do jetë energjizues, edhe kam shumë besim që me daljen nga tuneli pandemisë, me hapjen e sezonit turistik, me hapjen e të gjitha punëve për njerëzit të dalë nga ajo që thoni ju, pas vuajtjes madhe vjen lehtësimi, do kemi një perspektivë krejt tjetër, kështu që përfitoj në rastin që t'i uroj gjithë komunitetit një muaj agjërimi të pranuar, edhe zoti qoftë me ju edhe me shqiptarët. Faleminderit, edhe gjithashtu falenderoj gjithë kontributin e përbashkët të komunitetit kulturës, për se të komunitetit kulturës, për këtë vepër madhe shkollore që restaurua sërish. Kjo është një gëzim i madh për gjithë shqiptarët realisht edhe për besimtarët musliman.
Natyrisht që përveç me mujtë Ramazan të jetë aksesueshme edhe për vizitorë, si shka qenë për para, edhe më shumë në mënyrë më të organizuar, që të vizim në pavlirat e kësaj xhami. Jo vetëm brenda, por dhe jashtë, e gjithë xhamia tashmë ka marrë një tjetër pamje. Kemi mbaruar me gjithë pjesën e ndriçimit të saj dhe sistemimit në lidhje me sheshin Skënderbegut. Ky është vërtet një nga monumentet të ndjenjës. Kjo është pjesa jashtë. Edhe kjo E kemi ndryquar me të gjithë ndryquesit LED me lente të dhura për të rrahur edhe pjesën e freskove edhe të gjithë minaretin të natën është një spektakël me të gjithë pjesa se si integrohet me sheshin. Është vërtet një spot ditë. Okej, gjithë mirë. Faleminderit. Faleminderit.